Në Kosovë, zyrtar të misionit të Organizatës për Sigurim dhe Bashkëpunimin në Evropë thanë se për 10 vjet me radhë sistemi gjyqësor ka dështuar të gjykojë krimet e luftës në Kosovë. Ky përfundim ishte pjesë e raportit të kësaj organizate mbi trajtimin e krimeve të luftës, përgjegjësia për të cilat ka kaluar nga misioni i Kombeve të Bashkuara tek ai i Bashkimit Evropian për Policinë dhe Drejtësinë. Në raport thuhet se dështimi i sistemit në trajtimin e kësaj çështje është në kundërshtim me pritjet e publikut dhe synimeve për ripajtimin ndërmjet komuniteteve. Nga Prishtina njofton korespondentin Besim Abazi. Misioni Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë kritikoi sot sistemin gjyqësor në Kosovë për dështim në gjykimin e rasteve të krimeve të luftës. Këto komente u bën në raportin e kësaj organizate mbi gjykimet e krimeve të luftës në periudhën ndërmjet viteve 1999-2009. Shqetësimet e përfshira në raport sipas kësaj organizate mund të përmbledhen me konstatimin se ka pasur një dështim të sistemit për gjykuar krimet e luftës. Kjo çështje nuk është vënë sipërparësi dhe ka pasur mungesë burimesh të mjaftueshme për trajtimin e saj. Sa më të vjetra bën rastet e krimeve të luftëve sa bën më të vështira për të gjykuar. Viktimat, dëshmitarë dhe dëshmit mund të bëhen më pak të qasshme, ndërsa bashkëpunimi jo mjaftueshëm rajonal në gjetjen e vendodhjes së dëshmitarëve dhe të akuzuarve gjithmonë ka qenë problematik, thuhet në raport. Shefi misionit të SBS në Kosovë, ambasadori Werner Almhofer, tha se hetimi i krimeve të luftës është një proces i gjatë dhe i vështirë, por ky proces është i rëndësishëm për të ardhmen e Kosovës dhe të rajonit. Për këtë arsye, tha i, organizata e tij ka përmbledhur edhe rekomandime për sistemin e drejtësisë, duke përfshirë kërkesat që gjyqtarët dhe prokurorët e Kosovës të sigurojnë që rastet e mbetura të krimeve të luftës të procedohen nga sistemi gjyqësor si raste me përparësi. Organizata rekomandon aftësi mafatgjate të specializuara për krimet të luftës, testimet dhe certifikimet të gjyqtarëve, krimin e programeve të posaçme për mbrojtjen e dëshmitarëve si dhe krimin një odet veçantë për çështjen e krimeve të luftës. E rekomandime tona nëse zbatohen, do të ndihmoj gjykatësit dhe prokurorët të ecin përpara me trajtimin e rasteve të krimeve të luftës për të ndihmuar Kosovën që të pajtohet me të kaluarën edhe për të ecur drejt një të ardhme i paqësore, thot ambasadori Almhofer. Gjykatësi i Uleksit Gianfranco Gallo, i cili ka punuar me misionin e Kombeve të Bashkuara, thot si janë një varg vështirësisht në trajtimin e rasteve të krimeve të luftës. Ai thot se hetimet fillojnë shumë kohë pasi të jetë kryer krimet dhe shumë pjesë të dëshmive humben. Shpesh dëshmitarët nuk janë të gatshëm të flasin sepse kanë frikë, e shpesh nuk ka fare dëshmitar sepse krimet e tilla përgjithsisht ndodhin në vende të fshehta. Not all the people hired by mission are high and right standard. E jo të gjithë njerëzit të mundsuar në misione kanë përgatitje të duhur dhe standarde të duhura profesionale, posaçërisht për faktin se krimet e luftës janë të veçanta, ata gjykatësi italian, duke nënvizuar se ai vetë nuk kishte pasur ndonjë rast të tillë në vendin e tij dhe për këtë duhet kohë për të mësuar veçantitë e vendeve dhe krimeve siç ka ndodhur në Kosovë. Në raportin e publikuar sot thuhet se ka pasur rreth 1200 vepra të dyshuara të krimeve të luftës të identifikuara nga UNMIK-u, të cilat i kanë kaluar misionit të Ulexit. Por nënvizohet se ka pasur vështirësi në mbledhjen e të dhënave të besueshme për shkak të numrit të autoriteteve dhe institucioneve të ndryshme të angazhuar në këtë fushë dhe për shkak të faktit se nuk ka një bazë qendrore të dhënash për informacione të tilla. Për Zyrin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.